Jam dalë me bu kontrola. Qfar kontrolash? Te kirurgë vaskular. Apo ju bjen këtu me prit? Po tash me kena me orarë caktu, me termine kena. Apo i marrë në shërbimet, apo është pasërtia nivel? Vla që ati ku kesh bëllë mirë. Edhe kesh këtu te spitali më shkrive, me bu termine, ma një simkonsat. Apo i marrë në shërbimet mirë? Në kirurgji vaskulare po. A këtu për e herë parë në këdi. E kryve, a bënë të terminin? Për nesër. Për nesër. Po. Apo arrini me mbjetu Barnat? Allo, me një penzion 100 euro. Ato në podalin. Apo ju bje me blej Barna? Po, allo, Barna mas pakti, mas liri, në 23-23 skije, që të qëtë mjeko. Cilat Barna apo ju bje ma shpesh me i blej që s'po janë këto në për spitale? Allo, krejt privat, du mi blej. Një më njështë, që atë ka nevojë, vështë të receptën e mi bje, këtë du privat. Privat që ashtë rejtë, lojë me nëzëpja dalëm, për zëvëtën. Do më thonë, nuk ka nëjë borën që ja usiguran këto që ja? Jo, lojë, nëjë bojë, pos me pare tua. Nëse kje pare, mund më shku mbojnë në nëna ilë, nëse kje pare. A të kostan nëse 2 euro për penzionera, e qashtu. Kam nevojë dhe për shoqën, qashtu është aja me probleme. Po së fungë me ja dalë. Po duhet me dëruë me zërë, s'ki qarë po dëruë.